Mirëmëngjesi, Kadishe, kënaqësi e madhe që të kam studio. Mirëmëngjesi edhe për juve, faleminderit për ftesën. Keni qenë edhe në orën e pasdites, po kam qenë gjithmonë kurioze me të pasën në emision në mëngjesit, një grua që vetëm vitin e fundit është bërë pjesë e këtyre garave të organizuara nga Federata Autosporteve të Kosovës dhe na e keni mbulu tavolinën me medalje, u dashnë me hek gjitha produktet e tjera. Po, është fakt që në vitin 2020 kam filluar të mirë me automobilizëm. Pasioni për sportin e automobilizmit ka qenë qysh në moshën shumë të re. Do me thonë qysh në moshën 14 vjeqare kam filluar të vozitje. Atëherë, kur s'keni pas asë të drejtë me vozitë, s'keni pas patent, e këni gjithë kjerën e shpeha qysh e këni... Shumë shpesh, amo në përlogje vetëm. Vetëm në përlogje. Atë kanë zonë e policia ose që kam pa dokumenta? Jo, absolut, edhe tashtë, do me thonë, pri vitit 2002, jam e pajisur me patent shofer, asë një gjobë dheri me tani nuk e ka marë. Një qëtëtare ndërshme e vendit tonë. Mirë shumë, ka di që pun vjenë shumë mirë. Dhe ndërshëta ke koha e pandemisë, ose që shfiloj iniciativa me u bo pjesë e garave? Si që jam e informuame, gara e automobilizmit kam filluar të mirë në femrat në këtë rasë, që shë në vitin 2019, gara e parë që është në bajtur. Edhe unë në përmjet rjetit sociale kam parë, do me thonë, që edhe gara jënë të mbajtur për femra, kam shku ku më apliku dhe... Nuk e ka qenë në Ferizaj? Në Ferizaj ka qenë gara e parë. Gara e parë ka qenë në Ferizaj. Dhe atje a kemi ndo një shpërblem nga Ferizaj, gara në Ferizaj? Kemi dy shpërblime këtu, ku jam marë, do me thonë, kategorinë e dy vendin e dytë, se gjithë mund këm posë probleme me vetura. Ka ndodhë që kam hy me vetur të eme, ka ndodhë që kam marë vetur me qero, vetëm për vetëm që të jem pjesmarë se në këto gara. Po, tonë ato sfidam që të thëmë që i kam pasur, arrita që t'ja dalë dhe të zgjedhëm kampione në kategorinë dë, ku është një ndjesi e papërshkruame. Sa mirë për dikën që e ka pasion vozitjen edhe me u shpërbly për kundër shumë vështirësive tjera. Qëfar veturë duhet të jetë? A duhet jetë në një veturë e kategorizume të marrë shpjesë në përgara? Po, veturat janë të kategorizume, zakonisht ato shkojnë me kobikash. Unë jam në kategorinë D, ku vërtit e kam posur shumë problem që të gjej një vetur të të mpërshtatët, po dhe të jetë në regull, në gjendjen mekanike. Qëfar veturë duhet të jetë? Duhet të jetë ma sportive? Po, duhet të jetë pak ma sportive, shembul gjinja ma shkullori i kanë adekuat veturat të punume, do me thonë, ndërsa ne si femra kemi pak probleme me vetura, po pavarësisht asaj, ne po vazhdojmë të jemi pjesëmarrëse në gara. Nëse duhet me dalë, nëse përkushtoni me qenë dhe fituse, a duhet me pasë veturën që e vozit në përdishmëri, apo duhet tjetë një vetur tjetër që e merni me qëra dhe diqka të tim, mja dalë në përgara? Për mja dalë në përgara, duhet të jetë vetura të aman adekuate e punume, e modifikume, që për me pasë sukses. Do thotë, kështu keni fillu të merë një pjesë në për këto gara? Kretë spontane ka qenë, kretë diçka e mirë në fond. Më vjenë mirë shumë e di që e kemi promovu edhe gara në parë këtu në emisionën e mëngjesit, po më kujtohet sakt ka qenë viti 2019 dhe që nga atër kemi po edhe shumë politikane ftyra publike që i kam përkra femnat në vozitje, në marën pjesë në këto gara, po a këni gjithë në do një përkraje jo qovë nga komuna ose dika tjetër që duhet me u marë pikrisht me këta persona. Diri me tanin, nuk kam pas në do një mbështetja po përkraje financiare. Dhe me thonë, 2020-ën, në tëtor, kam bo kërkes komunës e Ferizajt për mbështetje financiare. Fatkecësht, mu kanë refuzu ato kërkesa me arsvetimin se nuk kam jetë. Nuk kam jetë. Sporti automobilizmit është një sport i shtrejt edhe kërkon shpenzime. Qka duhet, ma konkretisht, kërkon mas pali siguri? Ju janë, apo jo, duhet jetë vetura... Siguria janë robët, është helmeta, ku duhet të pajismi me të gjitha këto. Gjitha këto janë të kushtushme. Do me thonë, unë për veti rezikoj dhe hy patisha, që zotin arrujt me bo me ndodhë një eksploziv, apo një ndezje motorit, apo diqka, po shpresoj që zotin arrujt dhe të arriti bëjë dhe ato dhe të hy në gara në të ardhmen. Ashtë kushtojnë shumë këto?
Keni kërku mbështetje dika tjetër në ndonjë sponsor në absolut komunës tash ju kum drejtu për shkak se thash edhe më herët që janë shpenzime të shumta. Federata ofron diçka? Absolut jo. Edhe licencën kur e bëjmë këtu, e bëjmë domethënë për një vjet, e bëjmë pagesën. Po. Po në kur marrim pjesë në përgara nuk paguim, ndërsa gjinia maskullore po. Do të thotë gjinia femrore nuk paguim. Nuk paguim domethënë pjesëmarrjen në gara. Vetëm licencën e paguim për një vjet edhe vazhdojmë në përgara. Edhe si vjet besoj që do të shkoj kështu. Do shta viteve në VM, do të shtohet edhe numri më shumë i fembra, po e shoh se ka interesim, se vërtet që fembrat munden, din dhe ja dalin në gjdo aspekt jetës, vetëm që do të mi thy para gjykimet tek njerëzit, sidomos sa i përket sportit të automobilizmit, tek njerëzit është pak e re edhe për poplin ton për doke që është një sport vetëm për meshkuj. Ku kum pas rastë më kanë thonë, se po mirë rresh me këtë sport, se ky sport nuk është për femra, është për meshkuj. Bashkëpikërisht për këtë kur thonë kështu, unë vazhdoj të jam. Dhe ti jesh motive edhe për shumë gra tjera. Tjera, se e di se ka shumë femra që dinë të punojnë, nuk do të thotë vetëm me sport të mirë, po kanë talente dhe aftësi tjera. Le t'i shfaqin dhe le t'i thejmë para gjykime tek njerëzit. Bravo. Mos të ndalen në ato se çapo thot ai, çapo thot ky, vazhdoni, t'jeni vetvetja edhe ja delni. Ja delni, fakt. Mirë, Kadishe, besoj që gjatë këti rrugëtimi keni pa edhe shumë gra tjera që ndërsa ju kanë kërku edhe këshilla më bu pjesë të këtyne garave, ose mi ndihmu, ose ju kanë pytë shumë, edhe mu për më interesan edhe pse nuk e di a kësha mujtë me pa vetën në gara. Qka duhet me pas? Me shumë kënaqësi ty të kisha aftu publikisht. Faleminderit shumë. Ne kemi aplikuar. E autoklubit të Ferizojt në këtë rast. Faleminderit shumë. Me shumë qef. Nuk mundesh me hi edhe me veturën tënde. Nuk është diçka që ekstra duhet të ketë. Të janë, po nëse nisi femra mujna të shkojmë dhe ta përfaqësojmë Kosovën, shembull, në Maqedoni, në Evropë, ku ta dion, normal që do të me pas veturën më të mirë. Po sa i përket për Kosovë dhe për piknisje dhe për fillim, unë vetë vetiu kam hi me veturën time personale. Ku e kum pas dëmtu pak se si disha halo ato rregullat, po e ndreqa dhe po vazhdoj prap. Tregona pak për kategorit dhe për garat që keni qenë pjesëmarrëse dhe t'i shohim pak në shpjegosh edhe këto medaljet që keni fituar. Në kupat, në fakt. Do me thonë, janë tek femrat i kemi 4 kategori, kategoria 1, 2, 3 dhe 4. Kategoria 1, do me thonë, janë femrat, po si duket si vjetë nuk është, si pas listës që e ka që federata, nuk është shpallë për shkak se nuk ka pos konkurencë. Kategorinë e dytë jam unë, tretën edhe të katërtën janë edhe dy kolege tjera. Ndërsa, në Drag Race, kam arritur... Cila është kjo? Kjo është, po do me thonë, ndarja e çmimeve, që e kam arur në tash të shtunën, do me thonë. Edhe kjo tjetra është Drag Race, që kam fituar, do me thonë, në dragin e dytë, kam qenë kampione. Ndërsa, në plasmanin e përgjithshëm, jam e treta. Jeni e treta. Ku këtë kupë që e kam arë, falë veturës mirë, edhe arrita të jam kampione, dhe me thone, dragin e dytë. Ndërsa këtu tjerat nuk kam pos vetur të mirë, po kam hy vetëm që kjo bëm konkurencë tjera që mos të talojmë që dragu të shuët apo të mos të marim pjesë femrat të tjera. Edhe kjo ka qenë arsyeja pse kum hi, po ta kisha pos vendin, po mendoj veturën e mirë, besoj që si shkon që u di që do isha e para dhe në drag. Sa mirë, po më pëlqen shumë vetbesimi ju i dhe unë poroj, po shpesoj që shumë shpejt keni me pas edhe një vetur sportive ose qëfar të që duhet me u bo pjesë në përgara dhe gjitha ato paisje, mës me dojnë më pa paisje. Mbrojtë se sepse të njëtën ko, ju e një edhe një nën, një grua që e mbani familjen, keni edhe fund të tjera, nuk është që mereni vetëm me hobin e juj, pra nuk bëni pjesë vetëm në përgara, por keni edhe një jetë tjetër që e zhvilloni me fëmit e juj, pasaj punën që e bëni, të regona paka shumë për jetën tënde private. Unë përveç hobit që mund të quaj që kam sportin, unë punoj edhe në gjykatën themelore të Ferizojt, jam e pozitë zyrtare ligjore. Dhe me thonë, nuk është letë për një nën të jetë edhe punëtore e një institucionit në të torë punë, të ketë dy fëmi dhe plus të jetë një garuse me një sukses. Përveç kësaj, kam filluar të mirëm edhe me nëtë. Shumë mirë. Në
tek klubi Kastriotit Ferizaj me trajnerin Verona Haxhimusa. Aty ka garus, do me thonë djem dhe vojza, ku por jemi edhe një kategori e moshës së mesme, femra në këtë rast, që jemi duke mbajtur disa trajnime për shkaqe për mirëmbajtjen e shëndetit. Sepse ne që punojmë në për institucione, e di mirë që qëndrimi i gjatë në monitor, vërtet po na shkakton edhe probleme. Shumë. Por me, do me thonë me... Punë për kushtimin. Punën për kushtimin, do me thonë për ja dalin. Mirë shumë. Mirë po, të regom ka dishe pse ka që sfidu se si person. I du sfidat, po si kur mos të kishmi sfida, jeta nuk du të ishte interesante. Po të shojmë në për gara tash edhe me notë, edhe me gara në autosporte, në federatën e sporteve. Sa ma e vështirë fitorja, aq ma e madhe lumturia e fitorës. Sa ma e vështirë jeta, kur të kishë suksese, aq ma shumë do t'i përjetosh. Mirë, ju keni edhe dy fëmijë dhe fëmijët të tuaj tash më merren me një sport. Po, edhe fëmijët i kam sportista, jemi dashamirë të sportit, fëmijët merren me sportin e karates. Janë, vajzën e kam 16 vjetë, djallin e kam 13, kanë angazhime edhe ato beso që ne si familje në ora 8 kur bomi bashkë. Dhe me thonë 8 më njës dolmi nga shtëpia, këthejmë, unë në 4 e gjysë këthejmë prej punës, fëmija në 5 vëqë fillojnë me stërvitje, në 8 përfondojnë, 8 e gjysë dhe me thonë neve në si familje bomi bashkë, po, gjithësësi duke pasur sukseset, t'i bëjmë që rrethim familjen, shoqërinë, t'i bëjmë t'i ndihen mirë. Inspironi sa do pak edhe të afërmit t'uj, shoqërinë e juj, në mënyrë që sa më tepër me jap kontribut dhe me ishtyja ata, me umarë me sportet, ndryshme pa marë për asyrë se si në ata e... Kjo është edhe qëlimi. Kjo është edhe qëlimi që bojmë. Nuk bojmë do me thonë vetëm ne, për vetën apo për familjen. Thjeshtë e bojmë për shoqërinë, për rrethin, të inspirojmë edhe të tjerët që të vazhdojnë, le të thyejnë para gjykimit, le të vazhdojnë. Unë për vetën në automobilizëm besoj që do të mirëm edhe deri moshën 80 vjetë nëse kam jetë, kuptohet. Mosha nuk është pengesë, është thjesht një kufizim të cilin e ngulisim në mendje. Kështu që nuk na çon peshë. Pse je femër, apo pse ki mosh, nuk bën të mirë është me sport. Kadishe, shumë fjallë të mira dhe besoj që po më rinda më në vesh në sëslës grua që përna shenë në këto momente në mënyrë që të kontribuim gjitha gratë së bashkë, ku të fillu nga kjo studio, e diri tek shoqëria jonë, rethi jonë dhe shikusit tonë, që me ngritë zonin për gratë dhe mos me bo para gjykime është sport i meshkujve apo sport i femrave, i grave, sepse kemi edhe Majlinda Kelmendin gjudistën tonë dhe kemi shumë gjudiste të tjera për kra Majlindës në cilat kanë korë suksese edhe ajë dikur është silsu si sport i meshkujve. Është vajza ju i një karatiste 16 vjeqare, apo jo? Dhe ka mendje që të vazhdojë dhe me tutje me këtë sport? Po, për ndryshë është edhe në shkollimin, në shkollë të mesme të mjekësis, pavarësisht profesionit, aja e ka zgjedhur karatën, dhe me thonë, qysh në moshën 10 vjeqare, ka fillu të mirët me këtë sport, ka qenë pjesë marse në garat në Kroaci, në Turqi, në Kosovë më, në Shqipëri, në Ulqin, Strug. Pastaj djali? Edhe djali njëjtë, vetëm që ndohen me kategori. Po, normalisht. Mirë, edhe nëse heqë nuk vazhdojmë më tutje gjatë jetës me umarë, me gara, ose në mënyrë më profesionale, thjesht e kanë për vetën e tyne, edhe sportit që liron kogja shumë, tjep kogja shumë motiv dhe largon atë energjin e keqe në mënyrë që të nesëm në me pas një ditë sa më relaksusën në punë, në shëqërinë, familje, e që të ndenjë. Për ndryshe, kam cekur edhe në emisionin e pas ditës kur kam qenë, atër ishte fillimit që isha duke ndjekur shkollimin për instruktore. Tani jam në përfundim të shkollimit për instruktore, ku jam duke ndjekur këto shkollimin në kolegjin Temple. I kam edhe një 4 provime dhe provimin finale kam në Ministrinë e Infrastrukturës. O nalësh muaj. Shpresoj që ta përfundoj me sukses dhe të bëm një instruktore dhe gjitha femra do t'i bëj shumë a irka. Falënderit shumë, Kadishe, po më vjenë shumë mirë që përpunoni, po pëse ka për ju linë gjithë kjo motiv, sepse jemi shumë gratë sukseshme, po ju gjitha fokusohen atë shumë në ngritjen e femnës. Pëse? Po nëse e do një jetën
dhe ki motiv, ki qëllim, pse mos me I bo. Kur Zoti na ka kriju, na ka prunë këtë botë që ti shfaqemi të mirat tona, ti shfrytëzojmë aftësitë tona, pse të ngurrojmë. Mirë, Kadishe, një zë I fuqishëm I grave. Shpresoj të jem. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi shumë e madhe që ju pata në studio, nëse keni diçka për me shtu për fond, sepse jemi drejt minutave të fundit. Faleminderit shumë, vetëm një mesazh për fond e kam, kampionët vazhdojnë të luajnë derisa ta bëjnë atë që duan. Ky është mesazhi për të gjitha femrat. Do me thonë, kampione mund të bëjnë të gjitha femrat, në çdo aspekt jetës, jo vetëm në sport. Po. Kështu që vazhdoni femra, punoni, shfaqni mendimet e juaj, mos hezitoni dhe ecni përpara, theni para gjykimet, vazhdoni jetën. Shumë faleminderit, Kadisha. Faleminderit edhe për juve, ishte nderë kënaqësi dhe vërtet është privilegj të jem në emisionin e juaj. Shumë faleminderit edhe një herë, ishte kënaqësia e gjitha imja që pata sot në studio dhe më keni kënaqur shumë me këto mesazhe shumë të forta për gratë. Shumë faleminderit, suksese dhe uroj të takohemi edhe herave të tjera duke thyer kështu rekordet e juaja, do marrim më tepër medalje kupa dhe të ndajmë bashkë me shikuesit. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit dhe juve, është moment